Kryebashkiaku i Kupsit, Bashkim Sheu, deklaron se Shqipëria duhet të tregohet solidare me refugjatët sirian, të cilët thotë se duhet ndihmuar njësoj si kosovarët gjatë luftës së vitit 1999. Kuksi ka qenë kandidat për çmimin Nobel për mikpritjen në kohën e 90-s. Edhe këtu kemi falëndrimi politik që ne si shoqëri shqiptare duhet jemi më të hapur ndaj emigrantëve. Por do doja që të isha pjesëtar i një shteti që kontribuojë në këtë situatë. Pasi vi nga një qytet që ka pritur për 24 orë 600.000 të ardhur nga Kosova nga lufta. Edhe qytetarët kuksian thonë se emigrantët sirian do i mirëprisnin njësoj siç u sollën me shtetasit kosovar. Nëse ata janë sot në hall dhe kanë nevojë për mbështetje, kjo mbështetje duhet të vijë ashtu siç bën për vëllezërit kosovar. Situata e sirianëve patjetër që duhet marrë në konsiderat jo vetëm Kuks, gjithë Shqipërinë, sepse shqiptarët prej vitit 91 në vazhdim kanë emigruar dhe po i mbajnë popujt evropian. Rreth 200 refugjat sirian ndodhen në Konic, zonë rreth 40 km larg nga kufiri shqiptar, ku në pamundësi për të udhëtuar nga Maqedonia, janë në pritje të një tjetër mundësie rrugëtimi drejt Gjermanisë.